Dashuri si në përralla, urimi i Engjëllusha Salihu po prek zemrat në rrjet. Një dedikim i ndjerë dhe plot dashuri ka marrë vëmendjen e ndjekësve në rrjetet sociale. Këngëtarja e njohur, Engjëllusha Salihu, ka zgjedhur fjalët më të bukura për të uruar bashkëshortin e saj në ditëlindje, duke treguar edhe një herë lidhjen e fortë që i bashkon. Fjalët që emocionuan të gjithë. Përmes një postimi romantik, ajo shkroi. Gëzuar ditëlindjen zemra ime. Uroj që çdo dëshirë e jotja të bëhet realitet. Faleminderit që je gjithmonë pranë meje me zemër të madhe. Ky mesazh i sinqertë dhe plot ndjenja u prit me mijëra pëlqime dhe komente, ku fansat nuk kursyen urimet dhe fjalët e bukura për çiftin. Një çift që rrezaton dashuri. Nga fotografia e publikuar, çifti shfaqet më i lumtur se kurrë, duke kaluar momente të bukura së bashku në një ambient elegant. Harmonia dhe afërsia mes tyre janë të dukshme, duke reflektuar një lidhje të fortë dhe të qëndrueshme. Dashuria që frymëzon. Ky urim nuk është vetëm një postim i zakonshëm, por një shembull i bukur i dashurisë së pastër dhe respektit reciprok. Në një botë ku gjithçka ndryshon shpejt, histori të tilla na kujtojnë se gjërat më të rëndësishme mbeten ato që ndihen me zemër. Dhe duket qartë, kur dashuria është e vërtetë çdo ditë është festë.